Është mbyllur sot pas një pune intensive e cila zgjati më shumë se 5 muaj cikli i parë i Akademisë së Leadershipit, një program trajnimi ky i mundësuar nga Këshilli i Evropës. Në këtë cikël trajnimi merrnin pjesë drejtues të administratës së njësive të ndryshme vendore dhe nënpunës civil vendor të lartë. Ceremonia e mbylljes së këtij cikli trajnues, e cila u zhvillua në Durrës, u përshëndet edhe nga Olsi Dekovi, drejtuesi i zyrës së Këshillit të Evropës në Tiranë. Ky program u zbatua nga Qendra e Ekspertizës e Këshillit të Evropës në bashkëpunim me Shkollën Shqiptare të Administratës Publike dhe Akademinë e Studimeve Politike. Përgjatë këtij trajnimi, pjesëmarrësit janë fokusuar më së shumti në rritjen e njohurive dhe aftësive të drejtuesve vendor për të siguruar mirëqeverisjen dhe menaxhimin e njësive vendore sipas standardeve më të mira evropiane. Programi Akademisë së Leadershipit ka realizuar për herë të parë një cikël të tillë trajnimesh drejtuar autoriteteve të larta të pushtetit vendor, të cilët i u nënshtruan trajnimit me synim zhvillimin e leadershipit për organizatat, leadershipit për strategjin dhe leadershipin për ngritjen e kapaciteteve bazuar në 12 parimet e mirëqeverisjes së Këshillit të Evropës. Në përfundim të kësaj ceremonie, pjesëmarrësit u certifikuan nga Këshilli i Evropës dhe Shkolla Shqiptare e Administratës Publike, bazuar mbi sistemin zyrtar të krediteve. Ndërkohë, pjesëmarrësit janë shprehur se programi u ka ardhur në ndihmë për rritjen e kapaciteteve drejtuese, duke theksuar edhe faktin se të tilla trajnime nuk duhet të mungojnë asnjëherë në fusha të tilla.